Dalë me shtëpia çdo. Po, Është dashtë me i rend, do rend sa do është që Po, del. a mundemi me ardhë dhe me ecë dhe me tregu, më falni shumë. Kërkoj ndjesë. Që e kësajde, që të njëri kshi me ra, sa insekti, sa era, sa bo, sa ide, hes, s'ki që diskuta, që prej atje nalë që ta, pse që është veni ma ulët në jena krejt është që shto. E ko. Kjo orë është e huaj, ai po na bë presion, pse? Po. Që e kanalizimi është duket. Do me thonë që shtu mbushet, alo, Që është- do me thonë Arta, nëse je tu e, Jo, është nëse super, jeni jo. tu e po, nuk Po, është po, as jo, shi, qesin edhe këto. koha është shumë e mirë, edhe vrehet kanalizimi që është i mbushur, po po të ketë reshje të shiut më të mëdha këtu po del Krejt sikur vrell del, përpjet del sikur vrell dhe nave duhet me qizme me kalu kësaj do se me kera se me kom nuk mujmë. So është e vështirë me jetu mëre në Tepër, këtë. tepër. Pasha Allah, Si tepër po është çdo e herë vështirë. po na merr koha mirë edhe mu nëse e keni vrejt tash në Kosovë ma shumë po ka shi e ftoft, si sa ditë me diell. Unë jam kam mundu me ju komuniku edhe më herë sa kenë që ato të reshura, po nuk u mujt me ju komuniku me ju tregue gjendjen qysh është. Qysh bëhet? Edhe qysh bëhet. Do të thotë tash edhe kur je konë në komunë u anku, nuk kanë dalë, kanë Jo, thonë që jo, nuk është. jo. Edhe në fakt ka qenë atë. Nuk u mujt me komuniku, më kanë thonë nuk është këto. Shkon- E gypa, e gypa, do me thonë ky projekt ka qenë i KFOR-it KFOR-it çek. Po. Edhe ata Projekti kanë kur u bërë- bë atëherë na kanë thonë krejt lagja ka më lidh se qaj gëp kryesor ka më shku në Nimesh. Edhe ka më konë kompani serioze. Këtë projekt e ka marrë një, e kanë punu individ, tre individ, tre persona. Me një bager të vogël edhe me një kamion të vogël. Kur gjo ma shumë. As nuk ka përdor zoll me qitë në për gypa, as nuk e ka përdor gypat një mesh, as nuk e ka përdor drejtimin e gypa me janë s'kej rrugë po ka dal herë shmajt, herë ndjath, herë shmajt, herë ndjath, edhe nuk. Kur deri sa ata janë kon të punu, a keni dalë?